Të nderuar shikues, edhe sot paraqitemi nga sheshi i qytetit në Ferizaj, si duket masat e ndërmarra dje kanë ndikuar pozitivisht tek qytetarët e Ferizajt. Vret një numër shumë i vogël i qytetarëve të cilët sot janë në sheshin e qytetit të Ferizajt. Ndoshta një ndër arsyet është se dhe ndodhet festat pra në Kosovë, pra një numër shumë i vogël i qytetarëve, edhe shiritet të cilët të mbrojtës, të cilët i ka vendosur policia, edhe pse disa prej tyre janë dëmtuar nga nuk e kemi informata se nga kush, mirë po janë të hjekur, megjithatë vërehet numër shumë i vogël se sa ditëve të kaluara. Shpresojmë se qytetarët më në fund janë vetëdijsuar dhe nuk do të përsërisin ato që i kanë bërë ditët e kaluara duke dalur pothuajse për çdo ditë në numër shumë të madh në qytet. Pra, është një ditë me diell, një mot mjaft i mirë po për fat të mirë është një numër shumë i vogël i qytetarëve në qytetin e Ferizajt. Edhe një herë ju me pamjet të cilat do t'ja vësjell kameramani ynë Argjend Jakupi.